Ndërhyrja që po kryhet nga autoriteti i rrugëve për zonën e Veriut për riparimin e autostradës së Kombit në afërsitë të Skurajve nuk jep garanci për të gjithë zgjatësinë e këtij segmenti që ndodhet pranë lumit të madh. Alarmin për këtë situatë jep drejtori i basenit Prenga Lala, sipas të cilit nga disa zona ku ka dëmtime dhe në dimër situata do të vijë duke u përkeqësuar. Ai ka bërë të ditur se zgjidhja e vetme është disiplinimi i rrjedhjes së lumit, fakt për të cilin kanë depozituar edhe një projekt në Ministrinë e Mjedisit. Pjesa e autostradës pa nga Rubiku deri tek ura autostradës do të ndryhen disa segmente që janë të dëmtuara dhe në dimër do ketë përsëri probleme, qoftë nga rruga vjetër, qoftë nga rruga autostradës. Jo, ne kemi çuar një studim të domethënë emergjent në Ministrinë e Mjedisit dhe presim miratimin e këtij studimi për disiplinimin e rrjedhës ujit, sepse duke disiplinuar rrjedhën e ujit shmanget përplasja në anësoret e rrugës, do më goditja e ujtit nuk godet, si që godet tani, tani godet nga rruga vjetër e ka prish, edhe kthehet edhe godiste këtu ku po bëhen punimet. Gjatësinë së dimrit, rrjedha e lumit të madh dëmtoi njërën kursi të autostradës së Kombit, duke gërryer plotësisht atë. Autoriteti kombëtar i rrugëve mundësoi ndërhyrje nëpërmjet fondeve të qeverisë shqiptare, por kjo konsiderohet e pamjaftueshme për sigurinë e plotë të këtij segmenti, nga Miloti deri në Rubik.